Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, po lusim kurorën e arit. Ia paraqesim Zotit të gjitha nijetet e juaja. Në emër të Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Amen. Zemra e Krishtit Zotit tonë. Bëj që ty të të duam gjithmonë. O At i Gjithëpushtetshëm, po ta qes para gjakun e paçmueshëm të të lumit Jezu Krisht. Për shpërblim të mëkateve të mia dhe për nevojat e Kishës së Shenjtë. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. Zemra e ëmbël e Zojës Mari. Qofsh ti shëlbimi im. O At i Gjithëpushtetshëm, po ta qes para gjakun e paçmueshëm të të lumit Jezu Krisht. Për shpërblim të mëkateve të mia dhe për nevojat e Kishës së Shenjtë. O i lumi Jezu Krisht, zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. Zemra e ëmbël e Zojës Mari. Qofsh ti shëlbimi im. O At i Gjithëpushtetshëm, po ta qes para gjakun e paçmueshëm të të lumit Jezu Krisht. Për shpërblim të mëkateve të mia dhe për nevojat e Kishës së Shenjtë. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. Zemra e ëmbël e Zojës Mari. Qofsh ti shëlbimi im. O At i Gjithëpushtetshëm, po ta qes para gjakun e paçmueshëm të të lumit Jezu Krisht. Për shpërblim të mëkateve të mia dhe për nevojat e Kishës së Shenjtë. O i lumi Jezu Krisht, zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht, zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. Zemra e ëmbël e Zojës Mari. Qofsh ti shëlbimi im. O At i Gjithëpushtetshëm, po ta qes para gjakun e paçmueshëm të të lumit Jezu Krisht. Për shpërblim të mëkateve të mia dhe për nevojat e Kishës së Shenjtë. O i lumi Jezu Krisht zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. O i lumi Jezu Krisht zemër butë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. Zemra e ëmbël e Zojës Mari. Qofsh ti shëlbimi im. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Po lusim litanitë e zemrës së Krishtit. O Zot ki mëshirë. O Zot ki mëshirë. O Krisht ki mëshirë. O Krisht ki mëshirë. O Zot ki mëshirë. O Zot ki mëshirë. O Krisht ndjena ne. O Krisht ndjena ne. O Krisht dëgjona ne. O Krisht dëgjona ne. Ati prej qiellit hy. Ki mëshirë për ne. Biri shpërblyes i botës hy. Ki mëshirë për ne. Shpirti Shenjt hy. Ki mëshirë për ne. Trinia e Shenjtë një i vetmi hy. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, Birit të Atit të Amshuar. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit në kraror të Nënës Virgjër prej Shpirtit Shenjt trajtuar. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit me Fjalën e Zotit qenësisht e përngjitur. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit madhëri e pamasë. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit shenjtrore e shenjtë e Zotit. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit tabernakulli i të Lartit Zot. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit shtëpia e Zotit dhe dera e qiellit. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit furrë e ndezur dashurie. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, visari i drejtësisë dhe i dashurisë. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, plot mirësi dhe dashuri. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, pafundësia e të gjitha virtyteve. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, krejt e denjë për çdo nderim. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, mbreti dhe qendra e të gjitha zemrave. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, në të cilën janë të gjitha visaret e diturisë dhe të urtisë. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, në të cilën banon krejt plotësimi hyjnor. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, në të cilën Ati i mirë është përgëzuar. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, prej së cilës ne të gjithë kemi pasur pjesë. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, dëshira e kodrave të amshuara. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, e durueshme dhe mëshirëmadhe. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, e pasur për të gjithë ata që të luten. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, burimi i jetës dhe i shenjtërisë. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, shpërblimi i mëkateve tona. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, e nginjur me dhunë. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, e ngurtësuar për fajet tona. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, e dëgjueshme deri në vdekje. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, me heshtë e shporuar. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, burimi i të gjithë ngushllimit. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, jeta dhe të ngjallurit tonë. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, paqja dhe pajtimi ynë. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, flija për mëkate. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, shpëtimi i atyre që në ty shpresojnë. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, shpresa e atyre që në ty vdesin. Ki mëshirë për ne. Zemra e Jezu Krishtit, kënaqësia e të gjithë shenjtërve. Ki mëshirë për ne. O Qengji i Hyjit që shlyen mëkatet e botës. Na fal ne o Zot. O Qengji i Hyjit që shlyen mëkatet e botës. Dëgjona ne o Zot. O Qengji i Hyjit që shlyen mëkatet e botës. Ki mëshirë për ne. Jezu Krisht zemër butë dhe i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. Të lutemi. O Zot i gjithëpushtetshëm dhe i amshuar, sille shikimin nga zemra e Birit tënd fort të dashur dhe pranoi falënderimet dhe shpërblimet që t'i paraqes në emër të mëkatarëve e atyre që kërkojnë mëshirën tënde i zbutur jepu të falurit në emër të të njëjtit Bir tënd Jezu Krishtit, i cili jeton dhe mbretëron me ty përgjithmonë e jetës. Amen. Të dashur dëgjues, patët mundësinë që së bashku me ne të lusim Kurorën e Arit në nder të Zemrës së Krishtit gjatë muajit qershor kushtuar Zemrës së Krishtit. Në këtë rruzare ia paraqitëm Zotit të gjitha nijetet e juaja. Na ndihmoftë të gjithëve kudo qofshi, qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.